Ditën e diel u përcoll për në banesën e fundit ish zëvendës kryeministri dhe ish ministri i brendshëm i vendit Bashkim Kopliku, i cili ndroi jetë në moshën 77 vjeçare si pasojë e infektimit nga COVID-19. Homazhet në nder të tij u mbajtën në sheshin Liria të qytetit nga ku të afër miq qytetar i dhan lam të mirën e fundit. Ndërkohë, nuk kanë munguar akuzat për pakujdesi në shërbimin mjekësor nga familjarët e tij. Bashkëshortja Luleta Kopliku, e cila qëndron në banesë pasi rezulton e infektuar nga COVID-19, tregon se nuk e di çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Fillimisht, Bashkim Kopliku ishte shtruar në spitalin e Durrësit, por fëmijët e tij kishin këmbgulur që ai të nisej përkurim në Bresha të Italisë. Sipas familjarëve, mjeti i fluturimit ishte vonuar për të mbërritur në Rinas nga Turqia, ndërsa shpjegojnë se edhe ambulanca kishte ardhur me vonesë në spitalin e Durrësit. Sipas tyre, gjendja e 77 vjeçarit ishte e qëndrueshme, por për shkak se COVID i kishte prekur mushkërit, kishte nevojë për oksigjen. Ndërkohë që ambulanca që e kishte transportuar drejt Rinasit rreth orës 16 nuk kishte pasur mjaftueshëm oksigjen. Në bisedën e fundit me bashkëshorten, ai ishte shprehur se nuk ngopëm dot me oksigjen. Ndërkohë që vetëm pas 30 minutash nisje për në Rinas, Bashkim Kopliku kishte ndëruar jetë ende pa hipur në bordin e mjetit fluturues, pa mundur që të udhtonte drejt Italisë për t'u kuruar.